edhe një pyetje të fundit për t'ju lënë të vazhdoni, Milaim. Po nga ana morale, një kryeministër që përdor ish një agent të FBI-t për të luftuar kundërshtarin politik. Nga ona morale, Edi Rama është dashur me dhotë dorëheqje për incineratorët 1, për kamerat 2, Sali Berisha për ngjarjet e 21 janarit, për ngjarjet e Gërdecit. Shiko, kur politikani shqiptar i hyp gomarit, nuk i zbret ma, kjo është të thonun nga popullu yna, uktan, nuk ekziston kur par gjygji moral të asni politikan shqiptar qoftë në Kosovë, qoftë në Macedoni, qoftë në Malzi, qoftë në Shqipëri. Kur ti as nuk ka zbrit, as nuk ka hyp, e kanë zbrit amerikant, e kanë hyp prapë zbresin. Ka pak e fele tua. Zbritin e hyri. Po, nuk ka... Nuk ka po, edhe Berisha, hyri dhe zbritin. Ka po, se... Jo, po, pse Berisha dha për në gjarje të 21 janari dërheqje? Ha? 2-3 me dërheqje? Jo, në 97... Jo, nuk zbrit. Në 2005 në hypi. Jo, 2-3 me dërheqje. Esmeral... Po, Esmeral... Po, i dashur, më duket nuk po dëgjohesh mirë që po flasë, se Esmeral da pyti diçka tjetër. Po, po. Ka pos në do një dërheqje morale, po them. Nuk ka pos. Nuk ka ndodhur. Jo, nuk ka ndodhur. Se do të zbres, edhe Edi Rama do të zbres. Edhe Edi Rama. Po them edhe njëherë, pyetja e Esmeraldës ishte, moralisht, mbase edhe juridikisht, flas për ligjet e Kosovës, jo të Shqipërisë, nuk ka drejt kryeministri i vendit të takohet me një zyrtar të FBI-t pa prezencën e shefit të shërbimit informativ kombëtar. Dhe pa një arsytim të detajuar, pse të takohet Edi Rama... Atë pse sonë i qëndë me... që s'ka elemente për të thajë Edi Ramën? Ju sonë jo, jo. Një ka flet për drejtësim të Edi Ramës, se ke ne s'kemi ndalesa të tila kam përshkibjet. Po, i dashur, une nuk jam bre këtu me u fërkuas me u nga cmu në debat. Thash, në bazë ligjeve të Kosovës, nuk i njo ligjet e Shqipërisë. E kuptaj. Po, ligjet e Shqipërisë nuk i njo. Por, nuk ndodhë që në Francë, që po e morrim Francën, që kam jetu në vitin 1983, në Place de la Republique në Paris, nuk lejo që presidenti i Francës të takohet me një agent, as të CIA-s Amerikane, as të FBI, çka ka me u taku? E kuptoj. Kjo është ana morale që Esmeralda e boni. E vërtet.